Atëherë edhe në Roskovec kemi ngritur një qendër vaksinimi të përqendruar për të mos shkëputur shërbimet nga qendra shëndetësore. Në gjithë qarkun e fierit janë kryer më shumë se 22,000 vaksinime, në ndërkohë që kemi ftesë të bëhen regjistrimi. Ndërkohë që sot arrim 180,000 të vaksinuar në total dhe 120,000 të moshuar që vaksinuar. Pozitivisht. Mirë. Faleminderit. Mirë. Fort. Faleminderit. Po. E bërë? Ja, po e bëj. Akoma? Akoma. Faleminderit. Me shëndet, ullu. Faleminderit. Me shëndet. E bëhë? Dhe. Qdo gjënë regu? Dhe. Mirë. Me regu të jemi. Rovë. Me shëndet. U bëvë dita 1,000. Farindejt shumë. Për dita në do të mirat i në bërë. Me shëndet. Me shëndet. Në regu? E bët? Falemderit, jemi të gëzuar. E bët apo e bëm? E bën, si se bëm? Me shëndet, mos lëviz. Me shëndet. Me shëndet. E mos. Dje, që nëzirë New York Times si një artiku, bazuar në dënat globale të eficiencës vaksinave, kjo vaksin ishte e para. Dhe po, po, po. Edhe ka më pak efekt anësore se të tjere. Pra në qoftë se jepen temperaturën të të ka më pak efekt anësore. Ishte e para. Edhe gjithë këto mbretërit e lindjes mesme e këtë bëjnë. Edhe këto oborët mbretërore atje këtë bëjnë. Turqia po e po dhe janë 50 vëndet anë i gjithë. Po rritet dëmri vëndet, po.